Mbledhja e sotme zhvillua në ambientet e spitalit të Durrësit me rendite analizën 5 vjeçare të Këshillit Rajonal të Urdhrit të Mjekut dhe zgjedhjen e antarëve të rinj të këtij këshilli u karakterizua nga tone të larta diskutimi dhe debate mes mjekëve pjesëmarrës, përfaqësuesve të Urdhrit të Mjekut dhe drejtuesve të spitalit. Në thelb të debateve ishin mosmarrveshjet mbi emrat e rinj të propozuar për Këshillin Rajonal të Urdhrit të Mjekut dhe pamundësinë për ta përmbyllur sot këtë proces, ku palët kishin qëndrime të ndryshme për zgjedhjen e antarëve të rinj të këtij urdhri për rajonin e Durrësit. Unë mendoj që mbledhja të zhvillohet në një moment të dytë. Me rregullore është që duhet marrin pjesë 7% të mjekëve, pra i bie një numër, duke pasur parasysh që i thon 9 mjek në total, atëherë do bëni zgjedhjet në secilin shërbim dhe do zgjidhni, të lutem. Po dalë me... Jo, po dalë si pjesë... Unë jam mjek. Një minut, bërë shokje, doktoresh, një minut. Me autoritetin... Dëgjo, me autoritetin që më jep funksionim sekretari përgjithshëm i urdhit të mjekëve, e anulloj këtë mbledhje dhe urdhëroj të bëhet mbledhje dytë mbas disa ditësh. Realisht kjo është një mbledhje me fjalë organizuar në fshehtas, pasi lajmërim. Dil në oborrin e spitalit, ambient spitalit, nuk ka asnjë lajmërim. Kjo bëhet mbledhje një herë në 50 mbas statutit të urdhit të mjekut. Dhe nuk ka lajmërim spitali, as në media, as me pankartë, as në televizor, as me e-mail. Ne kemi marrë vesh se këto e kanë allu 2-3 herë këtë datë, edhe kjo datë e bërë fshehtas, që të vinë edhe 20-30 veta të zgjidhen ato që kanë qenë. Ne kemi bërë vetë, një fjallë, ekipi mjekëve, të kemi dalë për ditë protesta, nuk lejemi që të na përfaqësojnë ata njerëz që dalin në protestë, që s'kanë bërë një mbledhje për 5 vjet. Dhe sot që mbledhje edhe me dhënë llogari gjoja, edhe me bërë zgjedhje. Kur e pan ekipi që ne kemi ardhur, gjithë mjekët kemi marrë vesh, nuk do lejmë këtë bëhet zgjedhje fiktive, atëherë pan që ishin dështuar dhe anulluar mbledhjen, dhe prapë gjen një datë tjetër prapë të rrënjshme që ne mos ta marrim vetë vi prapë ata 30 veta. U i dori bluf. Mbledhja ilegale dhe u detyruan të anullojnë dhe prapë bëj një datë tjetër ilegale kur të hapi turse, s'u tha kur do mbledhemi. Gjohet i tha kur do mbledhemi prapë. Nuk dha datë. Atëherë prapë të bëjmë mendoj një datë tjetër që vin prapë 20-30 veta të vin të zgjidhin ato që mendojnë. Pas debateve të shumta u vendos që mbledhja të shtyhej pa afat apo një datë të caktuar. Në bazë të ligjit mbi urdhrin e mjekëve, antarët zgjidhen për një mandat 5 vjeçar me të drejtë rizgjedhje. Ndërkohë, misioni i urdhrit të mjekut është ruajtja e standardeve të larta në formimin dhe ushtrimin e profesionit në fushën e mjekësisë dhe mbrojtjen e pacientëve dhe publikut nga kequshtrimi i profesionit të mjekut. Organet kryesore të urdhrit të mjekut janë Asambletë, këshillat, presidentet dhe Komisioni Gjykimi Disiplinor Profesional, me Asamblen Kombëtare si organin më të lartë drejtues i përbërë nga të gjithë antarët e këshillave rajonal.